Pyetja tjetër thot deri ku ka kohë folja namazit i jacis, deri në mesnat apo deri në imsak, apo deri kur? Cilat janë argumentet më të sakta? Koha namazit i jacis, farz dhe shpërqëllim më e mira është para arritjes së mesnatës. Nëse arrin mesnata, atëherë vetëm kalon në fazë tjetër. Edhe pse ka mendime të dietarëve që bën deri në imsak me fal namazin e jacis. Mirpo, koha e parë e jacis përfundon, koha më e vlefshme e namazit jacis përfundon në mesin e natës. Atëherë kur është mesi i natës, atëherë përfundon edhe koha më e preferueshme e namazit jacis. Ato këto me këtë mendim janë argumentet më të sakta.